Përshëndetje të nderuar miq, sot jemi në Stamboll. Në sot po bëjmë ngjizimet si gjithmonë për televizionin shqiptar për programin Ura të drejtuar nga Artur Bejzade, por sot nuk kemi çështën e emigrimit, nuk kemi kulturën, nuk kemi muzikën, por sot kemi një çështje shumë kryesore që është çështja sociale. Pari dua të njohë me zotëri që kam këtu, ju lutem emrin. Bashkim Shabaj. Nga jeni? Nga Shkodra. Juve? Unë Skender e kam emrin. Nga jeni? Pi Gjilanit jam. Nga Gjilani. Juve? Nga Shkodra Dylbuhaj. Esminde. Gëzohem, juve? Rushdia e Rolli, pi Kumbanovës. Juve? Nga Drishti. Emrin? Nga Shkodra. Emrin? Hanife. Hanife, emrin e nënësime. Pra se që shikoni, sot jemi në mes të shqiptarve të Shkodrë. Juve në qëfar viti keni emigruar? 2003 në 2004. Në 2003? Po juve? Unë në 63. 1997. A, në të njëtën kohë me mua, dhe juve? Unë 66. Juve? 2003. Shikoni, jemi me shqiptarët e emigruar pas viteve 1990 dhe kemi shqiptarët më të vjetër që kanë emigruar nga trojët e Kosovës. Çështja jonë sot është një çështje shumë e rëndësi, pse? Këto familje që përshkojmë këto dhe me qindra familje të tjera të cilët sot nuk janë në prezant, por ka në ngurim edhe frikësohen të dalë për balë kameras, është qështja e tyre, qështja e të drejtës së vënd banimit këtu në Turqi. Kjo është një qështje shumë kryesore, sepse në qofta se nuk e identitetin, nuk i asë kërkush, nuk të një asë njëri. Fëmija nuk të shkon në shkollë, së muresh nuk shkon në spital. Për çdo lloj problemi nuk mund të gjesh një zgjidhje. Tani do vazhdojmë çështjen, së pari dua ta vazhdojmë me zonjën që është këtu, zonjën Hanife. Sa vjeç jeni? 52. 52 vjeçe. Dhe keni 36 vjet. Nuk kam letra. Fëmia më ka lind këtu. Rall par. Puri tash ti vjetëm ka dik. Ata marrën fëmin? Eja të teta ti. Hajde këtu këon. Mundësi e që borën Shqipëni se s'kam pasë pare. Edhe këtë problem, të njëm nga një këto kurve. Djali i vogën kërkën një këtë Shqipëni, pare s'kam. Të dëthë njëm nga një këto. Djali i maf e kam pasë në Shqipëni, se ka pasë probleme shumë djali i maf. Kam pasë dhe burin e smurë dhe djali i maf e kam pasë shumë probleme me te. Edhe mu ka kanë me kunësër burin. Ta është 2 vjetë ka dik. Qofti gjenetit, një dhimbje shumë e madhe. Unë ka kanë gjithë morë një smurë, që këta e njofin. Pra, juve keni pasur një pasoj shumë të madhe, burri juaj është smurë, edhe keni luftuar me smundjen. Me smundje. Sigur ta nuk keni? Jo, sigur t'jo. Vetëm që nga një mua, 4 policë e kanë gjithë burrin të me në rrugë, e kanë morën, kanë qune së të hane, atërë i ka ramë rapën. 4 policë. E kanë ndihmuar? E kanë ndihmuar 4 policë. Faleminderit se policë, më kam ndihmuar shumë burrin tëm, se e kam gjetë në përsokak burrin tëm, Hergën. Nga që ka qeni smurë? Ka qenë vazhdimisht. Vetëm vetë kam gënë punë me djallë vogël. Djallin e matha kam pa Shqipni, se e kam qunë Shqipni për punë gjëzajet. Pra nga që keni gjobat e letrave? Ha. Tash djalli, kur ka dhe burri em, nuk ka kanë këtu në gjenaze. Po, duat ju pësë diqka, ju keni arë mbas viteve 1990. Po, po. A keni provuar të merë një letrat, keni bërë? Jo, këna pas frik, këna pas frik. Këm pas frik. Keni pas frik të shkonit të kërkonit? Po, këm pas shumë frik për me kërkuar letrat. Keni pas frik si ju këthejnë mrapsh në Shqipëri? Po, po, mrapsh këm pas, unë këm pas shumë frik. Edhe thmini kam pas shkollë, se kam edhe vajzën e kam martu me këtu. Kam 3 thmi kam, vajzën e kam martu me, po. Vajza ka arë qysh 4 vjeqe, dëthëm jam ka linkë të tjertë. Po, pra keni ardhur nga gjëndje e keqë që keni ka gjëndje në Shqipëni? Gjëndje e keqë s'kam shpi, s'kam kur gjëndje në Shqipëni. Asgjë. Asgjë. Tani letrat ju kanë skadu? Po, po, skadu. Pashaporta shqiptare? Pashaport, vetë kam pashaport, djali e vogël s'ka pashaport. S'ka pashaport? S'ka pashaport, se nuk kam ujtë me qitë, se burin e smur, qeraja madhe, s'kam ujtë, s'kam pas mundësi me dalë. Po në Shqipëri nuk keni shku fare? Nuk kam shku, vetëm e herë kam ikën në Shqipëri. Kur keni shku?
Valla se vetëm kur kanë ikë me bo letrat për me martu qikën. Po si dollet atëherë? Dollet se ka dollë burri. Ka dollë burri? Po ka dollë burri, s'kam dollë vetë. Ha, ju ti s'ke dollë? Jo, s'kam dollë, burri ka dollë. Ta shti pasaporta shqiptare ju ka maru? Ka maru, ka maru pasaporta. Edhe nuk jes pasaport shqiptare? Jo, si jes letrat? Jo, s'ke? Jo, letra s'kam. Pra se që shikoni, kjo është një gjëndje shumë rëndësi, se që shikoni këtu është një fëmi i vogël, sa vjeqë është fëmija? Ashtë vajza e vajzë. Vajza e vajzë, po. Besa është 4-5 vjeqë? 3 vjeqë. 3 vjeqë është, por fëmijet të tjerë nuk kanë letra, zonja, si të gjithë shqiptare që janë pa letra, kanë problemin e të drejtës e vendbanimit, sepse kjo është një çështje i jetë, sepse po nuk shkon në doktor, po nuk e siguracionit të marrësh ilaçet, nëse fëmija nuk të shkon në shkollë, atëherë ti do vdesësh kur i thojnë pa pasur një emër, pa pasur një regjistrim, edhe pa pasur një identitet. Pra, ndërmjet programit tura, ndërmjet juve i nderuar Artur Bejzade, kërkojmë që qeveria shqiptare të vëjë dorë të shqiptarët e Turqisë, sepse nuk është faj i emigrantëve, por gjithashtu nuk është faj i shtetit turk, sepse neve kemi ikur nga vetë të këshiat që i kemi bërë njëri tjetrit në ato kohë në 97-ën, në 98-ën, që i dimë dhe i kemi përjetuar shumë mirë, prandaj kemi ikur të gjithë. Kemi ikur se s'kemi pasur qeveri, kemi ardhur, kemi pas frikë të regjistrohemi, edhe kështu që kemi ngelur si zogu pa fole, si peshku pa ujë. Dëshiroj që zëri këtyre shqiptarëve që janë këtu dhe shqiptarëve të tjerë të cilët akoma dhe sot kanë frikë të dalin përballë ekranit dhe të kërkojnë të drejtat e tyre, që qeveria shqiptare të bëjë kërkesë të qeveria turke, ashtu siç po bëhen ato ndërtimet madhështore, xhamiat, spitalet, universitetet, rrugët dhe gjithçka që jemi në bashkëpunim miqësor të ngrohtë vëllazëror, të bëhet edhe kërkesa që të dalë edhe një falje për shqiptarët që janë këtu në Turqi, që mund të jenë rreth 200-300 familje, nuk besoj më tepër, edhe ndërmjet kësaj falje, shqiptarët të bëjnë letrat, fëmia të shkollohet, fëmia të marrë një profesion, njerëzit të vdesin duke i shkruajtur emri me pllakat e varrit. Edhe juve mund të kërkoni ministrit të diasporës, presidentit të Shqipërisë, qeverisë shqiptare, që të vëjë dorë mbi shqiptarët, apo jo? E vet. Kjo është çështja më kryesore që keni për momentin. Keni farefis në Shqipëri? Jo, vetëm nonën kam. Sa vjeç është nona? 70 vjeçë. Edhe kam sëmur, edhe kam, nuk kam mundësi për me ikë. E kur e ke parë për herë të fundit? Për herë të fundit, gati 10 vjetë s'kam ikë. 10 vjet. 10 vjet. Ka ardhur këtu? Jo, s'ka mundësi më ardha. S'ka pore, edhe vetë pore, s'kam, edhe ajo s'ka, pore s'ka. Njerëzit e vetë nuk e njimojnë. As shteti së njimon, ku jetër nona jeme, as qëni së jetër. Tani, sa veta jeni pa letrën e familja? Vetëm vetë edhe djali vogël. Djali math i ka, se kë erdi për i Shqipniet edhe i bane. Në Shqipëri, pa kujti gjopër edhe erdi. Po. Tani sa gjoba keni juve si familje? Gjoba 10.000 lira turke kam vet, 10.000 lira. Edhe 10 djali? Edhe 10 djali apo zdi kaç pore zdi jo valloj sa po. Afërsisht 20.000 po themi. 20.000, 20.000. Po ato lek janë një lek i madh këtu në Turqi. Shumë lek i madh. Po. Më i morr borx, ku nuk ti jep. Ti jep kush borx? Këta shqiptarët janë ngush për veti, se këta kanë ardhur për me jetu për veti, s'ka më mund mua pore shqiptari. Ka kanë arë që këta shqiptari, dikush nuk ka shpia për shamu. As kush nuk ka shpia? S'ka shpia, shqiptari s'ka mundësi me mjë mua. Unë kam posë burin e smu, s'kam posë mundësi me mjë mua shqiptar. Po si kur të qeveria shqiptare të bëj kërkes të qeveria turke të dal një falje edhe juve të vazhdoni letrat nga filimi, do tjetë një zgjidhje problemi kjo? Vetë për më zhbur i shalan bëhet gjë. Po në qofta se paguen këto lek edhe zgjidhet kjo çështje, do tjetë më letë për ju dhe fëmijët e tuaj? Më letë për mu, edhe për fëmijët mi. Pra 20.000 lira janë rreth 3.000-3.500 euro, që për këtë mund të krijohet edhe një fond për shqiptarët që janë këtu, nga shqiptarët që ndodhen në gjithë botën, nga fondi shqiptar, ose nga Ministria e Shqipërisë, edhe të ndihmoj këto shqiptarë të paguen gjobat nëse nuk bëhet një marrëveshje për faljen e letrave, edhe të shpëtoni fëmijët që mos të vdesin rrugave,
se po vdesin njerëzit edhe kockat e tyre po varrosen te varrezat e atyre të njerëzve që nuk kanë asnjëri dhe qeveria shqiptare duhet të bëjë diçka për shqiptarët që janë këtu. Çështja do ta vazhdojmë përsëri me shqiptarët e tjerë të cilët kanë të njëjtin problem. Gjithashtu kemi edhe misafir tan shqiptarët të Kosovës të cilët kanë bërë gjithçka për të ndihmuar këto familje që janë këtu. Shumë faleminderit spejosh. Allah shumë faleminderit spejosh si keni ardhur në Turki. Me ashtu këtë problem për shqiptarët. Jo për vetë si jam shqiptare, po për tonë. Po pse konsulata nuk ju kanë ndihmuar në këtë çështje? Jo, kam pas burrin e smur, s'ka pas që më thonë. S'kam qa me të bon. Kam pas djalin e math smur për paran, nuk kam qa me të bon, se kam pas burrin edhe e din vetë. Se kam pas edhe burrin e smur e djalin, që kam pas me bon. Me rrugë nuk bëj gjo, qëraja është e madhe. Po juve i keni emrat të regjistruar në konsulat? Jo. Kur kënë të këna me më? Konsulata dhe konsulët që vinë vazhdimisht që ndrojnë, nuk kanë ardhë të bëjmë bledhje vazhdimisht të edhe të kërkojnë? Jo, s'kanë ardhë, që bële më në pa me së. S'kor kësh më në pa me së. A shteti jo në s'kor një, s'kanë ardhë me ditë që si shqiptari ku jetëm në këshë shqiptari këtu. Pra shqiptari këtu po shef ndim nga vendalit, po shef ndim nga shqiptaret e vjetër, po ndimohet edhe vetë nga policët të cilët e din që janë pa letra, pa identitet, por ajo që duhet të vejdor dhe ajo që duhet të ndimoj shqiptaret është vetë shteti shqiptar, është vetë presidenti Shqipëris, është vetë fuqia e popullit edhe e qeverisë shqiptare, sepse në qofta se juve nuk veni dorë të vetë populli juaj, i huaj nuk të njefë. Pra, qeveria turke nuk ka dijeni se shqiptarët këtu janë pa letra. Edhe me që konsulata nuk pas ka dijeni edhe nuk është interesuar për këtë çështje, që duhet të interesohet se konsulli është përfaqësues i shtetit këtu në Turqi për ne shqiptarët. Pra, unë i bëj thirrje ministrit të diasporës edhe juve zoti president që të interesoheni për këto shqiptar të mirë, për këto peshq pa ujë këtu, për këto fëmijë të vegjël, se është e ardhmja e shqiptarëve, se na thon shqiptar. Apo mos vallë duhet ta fshijmë emrin. Edhe mos të quajmë veten shqiptar. Kjo është patjetër që është zgjidhja juaj. Juve mund të vendosni për këtë. Ju faleminderit.